Me siguri prishtin t'ju rëfej një histori dashurie me studentëve në salat e mësimdhënies. Ju keni dëgjuar për shtetasjet ruse, çeke, polake, të cilat u dashuruan me studentët shqiptarë dhe lidhën jetën e tyre me njerëzit e racës tonë. Pastaj provuan kalvarin e gjatë të ndëshkimeve dhe ndarjen e hidhur. Këto ndodhën në bashkimin e dikurshëm sovjetik dhe në vendet e tjera të kampit socialist, jo në vendin tonë. Kryesisht në Tiranë, ndodhin rrallë ngjarje të tilla. Studentët shqiptarë, të veshur me petkat e varfërisë dhe të keq ushqyer, ndjenin mbi vete atë peshq që s'mund ta mbanin shpatullat e tyre të njoma. Predikohej ideologjia në emër të moralit proletar dhe porosive të udhëheqësit. E përsëri, rinia studentore ju shkente ëndrat me shpresën e së nesërmes. Në Universitetin Shtetëror të Tiranës kanë studiuar edhe shtetas tuaj, kanë krijuar lidhje miqësore, janë njohur me vendin mikpritës, me kulturën dhe historinë tonë, kanë përjetuar emocione dhe kanë guxuar të shpallin ato. Në këto rrethana, dashuria bëhet përmas e shpirtit njerëzor. Është një tjetër lloj dashurie, më e bukur, më e ndritshme do thoja. Pikërisht për një rast tillë do flasim. Është Juana Glasu. Ka lindur më 13 shtator 1975 në qytetin Korabia, në Rumanin Jugore. U diplomua në Fakultet në Filologjisë në Universitetin e Tiranës në vitin 2000 dhe gjithashtu atje mori një diplomaster në Gjuhësi në vitin 2003. Në vitin 2010 u diplomua në Fakultet në Psikologjisë në Bukuresht. Aktualisht punon në Bibliotekën e Qarkut në Slatina, përkthen nga Shqipja në Rumanisht. Kryesisht shkrimtar dhe poet, të cilët i boton në revistat ndryshme kulturore, por edhe poet romun të cilët i boton në revista letrare në Tiranë, ndoshta përkthen edhe nga gjuhë tjera. Do përmendja disa emra krijuesish shqiptar të cilët i ka përkthyer në rumanisht: Thanas Medi, Recep Shahu, Petr Truka, Besnik Mustafaj, Petri Tnika, Mira Meksi, Mimoza Hysa, Liridon Mula, Iramiz Gjini, Agron Tufa. Besoj që prej tyre duhet njihni. Janë disa nga emrat e përkthyer. Sigurisht që unë s'njihem me të, me Juanën, ndryshe do kishe përkthyer edhe poezitë mia, për cilat ka munguar reklama e orientuar nga pushteti. Ajo është një rumune e dashuruar me Shqipërinë dhe shqiptarët, ku ka kaluar një pjesë të bukur të jetës së saj gjatë studimeve universitare. Pikërisht Juana Glasu këto ditë të nxehtë agushti i ka dërguar një letër autorit shqiptar Abdulla Knaçi, i cili tashmë jeton në Kanadën e Largët dhe çuditërisht s'janë takuar asnjëherë me njëri tjetrin. Një letër vërtet impresionuese të cilën e ka publikuar. Juana është një ose artit fjalës, e parimeve të kritikës, e bukurisë estetike, e fuqisë së mendimit. Bujuni kurreshtar dhe dëgjoni fjalët e saj, ngarkuar me i barë vlerësimet merituara. Abdulla, miku im i dashur, është letër e parë që drejtoj një shkrimtari shqiptar dhe që do të bëhet publike. Të biesh në dashuri vjen nga thirrje e bukurisë së atij me të cilin je dashuruar, por edhe e jotja. Sigurisht, nuk mund të bëhet fjalë për atë bukurinë fizike, ne po flasim për bukurinë parsore, të pastër, të thjesht, për ato që lehtësojnë dashurinë. Bukuria njerëzore është joshse, është një fruth i brendshëm i pashembullt, i cili në një moment ulet, zë vend në fytyrë, del në sipërfaqe dhe bëhet dashuri në një botë drite, sepse dashuria e nxjerr atë nga njeriu dhe e bën intensive dhe përkëdhelëse. U vonova për të folur për librat që ke shkruar me shumë dashuri dhe në stilin tënd, me të cilin identifikohesh vetëm ti, ndoshta dhe fal profesionit gazetarit, reporterit që ke ushtruar për një kohë gjatë. Sot shumë pak din të bëjnë për shkrime për mes syve të reporterit. E pash që po largohesh nga Durrësit dhe e di që do të qëndrosh edhe pak në Shqipëri, por nuk doja që ti ikësh nga vendi yt pa marrë letrën time, e cila do të shoqëroj deri në ardhin e ardhshme, kur ndoshta ne do të takohemi. Surprizë e parë që pata duke lexuar ishte stili i bardh, rrëfimi i thjesht, pa fishek zjarr. Leksiku i ndërtuar nga shprehjet më të bukura të zonës tënde të lindjes. Fjalë të vjetra të një ngarkese të veçantë shpirtërore, ti shkruan në mënyrë autobiografike, pa frikë në ekspozimit ndaj lexuesit, pikërisht sepse qëllimi yt është të zbulosh një jashmëri tek tjetri, me ndjenjat dhe përvojat e tua, por edhe sepse njerëzit më pak të talentuar për t'i ndarë ato me botën gjenden në shkrimet e tua si ngjarje të jetës. Ata që shkojnë dhe shikojnë përmes pasqyrës dhe përtej saj, do të gjejnë gjëra shumë të sakta në tregimet e tua: erudicion, punë me librat, saktësi filologjike, shqetësime për situata të ndryshme në shoqëri, meditim mbi kuptimin e jetës, historisë, njerëzimit, dhe gjitha këto i ke ndjerë dhe transpozuar nga pozita e tuaj në tokat e largëta. Unë mendoj se kjo është arsyeja pse fjalët e tua lvizin kaq shpejt në drejtime të ndryshme, saqë
Ngatrojnë skajet e tyre, bashkohen, shpërthejnë në grumbuj kuptimesh befasuese. Sa kthjellësi, aq shumë ironi në shumë nga tekstet e tua. Personazhet janë të gjallë, të ndërtuar dhe të vendosur sipas tekstit, në hapësirat e një normaliteti i dikton vedia jote, duke të afruar me realitetin sesa me ëndrrimin. Pa hyrë në analizat thellësishme, kam qenë në gjendje të vrej shkrimet e tua veçori të thella, që meritojnë vëmendje dhe veçanti. Gjegjësisht një ndjenjë fort e familjes, një strukturë shumë e artikuluar dhe madje ngurtë e sistemit shoqëror. Qofshin disa fshatar, punëtor, apo familjen shoqërinë e lartë. Njerëzit shkruajnë për kënaqësinë, dhe kujtimi i disave është prallor, ashtu si yti. Zotron saksinë e emrave, ngjarjeve, detajeve, dhe kjo është arsyeja pse historitë tua përbëhen nga fatet e vërteta. Sa herë që të lexoja, kisha përshtypjen se ndan gëzim dhe mirësi. Nuk mungon dashuria në asnjë nga shkrimet e deritanishme, por deri aty tek dashuria, ti rikthe në vëmendjen e lexuesit faktin se ka edhe rënien dashuri, të cilën shumë të rinj, apo jo, e harrojnë sot. Unë dua të flas me ty më shumë për këtë. E kuptova shumë mirë që në ngjajmë si qenie shumë kohë para se të të lexoja. Dhe kjo sepse ti më kishe lexuar dhe më kishe interpretuar dhe njohur përmes poezisë time, e cila nuk mund të jetë tjetër përveç se ajo që përshkruan pikrisht këto gjendje, të cilat ne i harrojmë, edhe pse ato nën kuptojnë bukuri, dhe cilat i kap dhe ngjall shumë mirë në prozën tënde. Më në fund, si çdo letër që një grua ja drejton një burri, ajo mund të bëhet e përlotur në fund. Të rrëfej i dashurim se e shikoj largimin tënd nga Shqipëria me keqardhje, për mallin tënd që nuk do të shuhet dhe sepse duhet duke na treguar se çfarë bëje, si kaloje pushimet. Unë sillesha pothuaj si një fëmijë para fotografisë dhe sigur me magji e lejoja veten të më çonte në përgjitha vendet që ke parë përsëri, dhe tani më duket sikur edhe unë i braktis prapë. Ja, nuk kam pasur sekrete të mëdha për ndarë, të cilat ti kisha fshehur nga bota, por përkundrazi, bota duhet të mësoj të shprehet lirshëm duke shfaqur çdo lloj ndjenje natyrore, për aq sa ka kohë, të përqafoj me dashuri. Kjo pra ishte letra e Uanës, përkthyeses rumune dashuruar me Shqipërinë dhe shqiptarët. Është një dashuri pa kohë dhe kushte që të bën mendime dhe njëkohësisht të lumturon. Nuk di pse më kujtua këto çaste shkrimtarja turke Elif Shafak, ndoshta nga mënyra e ngjashme të shkruarit me Uanën, por kjo fundit ka edhe diçka shqiptare te fjalët e saj. Janë interesante letërkëmbimet e shkrimtarëve, e unë kam lexuar shumë të tilla. Petro Marco u njoh me Hemingway në Valencia në kongresin e shkrimtarëve më të shquar në botës, me Pablo Nerudën, Andre Marlo, Anna Sergi, Ludwig Gren, Alexi Tolstoj, Rafael Alberti e tjerë kolos të letërsisë bashkohore. Pati fatin të bashkëbizedoje miqësohet me të. E ndërkohë i botohet romani i tij Hasta la Vista, ja dërgon një kopje Hemingway. Pas 2-3 muajsh i erdhi karta postale në Tiranë, e hapi dhe lexoi fjalët e Hemingway të shkruara në gjuhën spanjolle. I dashur Pedro, mora romanin tuaj dhe ju falenderoj. Mirisht, unë nuk e lexoj dot, se nuk e di gjuhën tuaj. Vetëm për një gjë jam i sigurt. Shkrimtari që do njeriu dhe vdes për të, shkruan mirë. Të njëjtat fjalë do të thosha edhe për Uanën. Faleminderit.